kanë zhvilluar programin për ta marrë për nevoja të tjera, për nevoja të ndryshme, për nevoja energjetike, për nevoja të tjera. Por nuk ka një pardje, ka ndodhur një është regjistruar një lloj tërmeti i nëndhëshëm në Iran me 6.4 ball në një shkretir të Iranit, larg këtyre qendrave të përpunimit të të bërthamor që kanë ato. Dhe një pjesë të ekspertëve mendojnë që është testimi një bombe bërthamore. Po, mbasi kjo ka qenë që ajo që kam ajo që kam bërthamore, por një pjesë e mirë thonë që jo. Instituti Geodezik i Shteteve Bashkuara të Amerikës thotë që jo, pra nuk ka ndodhur kjo, por nuk është testimi nuk bombës bërthamore, nuk kemi të testimin në këtë pikë. Ka disa vende të tjera, për shembull, është to vendet që janë kufi me Iranin, që janë pro-Izraelit, siç është Armenia, siç janë të tjerë që thonë që për ne është e tillë, por normalisht ato janë të ndikuara nga Izraeli, pasi Izraeli i intereson që thotë që këta po prodhojnë bombën, që detyrojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës që të sulmojnë. Po, e qartë, e qartë. Pra, kam vetëm këtë lojë. Jemi në këtë lojë. Izraeli tani po përgatitet dritant dhe për atë që quhet, le të themi, ajo hakmarrje për goditjen që Irani bëri. Çfarë informacionesh kemi? Unë besoj normalisht që Izraeli do ta bëjë një goditje. Unë besoj që do bëjë një goditje në marrëveshje, pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se ju intereson ta sulmojnë Iranin, nuk janë aktualisht në kapacitet dhe në gjendje për ta sulmuar Iranin. Pra nuk kanë atë kapacitet ushtarak për të sulmuar Iranin aktualisht. Dhe nuk kanë mundësin politike që të bindin elektoratin amerikan që duhet të çojmë ushtar në Iran. Pra të vriten ushtar amerikan në Iran. Në këtë moment, duke qenë se janë në këtë fazë e janë zgjedhjeve, nuk mundet asnjë prej tyre të thotë që po ne do ta sulmojmë Irani dhe ne jemi të gatshëm të çojmë ushtar. Se kjo mundi prodhoj kosto nesër. Automatikisht prodhon kosto politike të madhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe derisa të krijojnë këtë aureolën e kësaj, pra të krijojnë idenë që neve duhet patjetër ta sulmojmë Iranin, patjetër duhet që neve amerikanët, pra amerikanët të vdesin në Iran për hatër të Izraelit, deri në këtë pikë, deri në atë moment do vazhdojnë të bëjnë ndërmjetësin midis Iranit dhe Izraelit për të mbajtur të ulur si Iranin, siç po bëjnë dhe e vërtet. Unë besoj që do ndërhyjnë dhe do ta lejojnë Iranin dhe Irani do lejojë që Izraeli të bëjë një kundërgoditje në disa objektiva të cilët më parë këta do t'i boshatisin, pra do ndodhi ajo që Irani bëri nëse mbani mend kur vra Kasem Sulejmani, sulmoi dy bazë ushtarake amerikane në Irak, por i lajmëroi 4 orë përpara dhe ata i boshatisën bazat dhe ta sulmuan. Pra, thjesht simbolike, njëta gjë do ndodhi. Sepse këtu kanë hyrë edhe fuqi të mëdha në lojë, pra. Para dy ditësh shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë amerikane ka vajtur në Izrael për të diskutuar për kundërpërgjigjen që Izraeli mund t'i japi dhe si do ja japi Iranit, dhe po në të njëjtën ditë një delegacion i lartë i shtabit përgjithshëm të ushtrisë ruse ka vajtur në Iran për diskutuar për mbrojtjen që do të bëhet ndaj goditjeve të. Dhe dje, me fjalë pardje ka ndodhur, kurse dje Katari vendosi që t'i lirojë Iranit 6 miliard dollar asete që ai kishte bllokuar. Po. Ja liroj edhe vjet. Pra ndoi fuqi të pra, mëdha. Edhe vjet ja liroj. Edhe vjet kur ndodhen përplasjet e para, pas përplasjeve të para ja liroj. Edhe si vjet dhe Katari, duhet të parasysh që është totalisht një monarki që është nën kontrollin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, pra syse në Katar është baza më e madhe amerikane në gjirin persik. Po, është është qendra, jo vetëm se po, në Katar ndodhet edhe komanda e forcave amerikane për lindjen e mesme, për Afrikën, për gjithçka, është atje në Katar. Pra është qendra kryesore dhe Katari ja liron Iranit të. Dhe kjo pra nuk e ka bërë asnjëherë pa miratimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra do të jemi kjo pritet para. Kjo vuk të pres, pra do ket një kundërpërgjigje. Dhe pastaj amerikanët do mundohen që ta mbajnë këtë kundërpërgjigje të ulët, pra që edhe iranianët të kontrolluar. Të thonë ok, neve po e pranojmë, po edhe po se pranuan të bëjnë një goditje tjetër me objektiva të ngjashëm, pra derisa të kalojnë zgjedhjet, derisa të kalojnë zgjedhjet dhe derisa amerikanët tash të arrijnë që të krijojnë kushtet që të bindin popullin amerikan që duhet të vdesin për hatër të Izraelit në Iran. Hezbollahu dritan në çpik të luftimeve jemi sepse Izraeli domethën po bën goditje të paktën sipas Al Jazeera që un kam ndjekur, domethën ka një le të themi goditje të jashtëzakonshme përmes ajrit sigurisht të Beirutit. Po, Izraeli po bën atë që ka bërë deri në Gaza, që ka bërë në Gaza deri më sot e një vit, prapë të njëjtin gjë, po bën genocid. Asgjë tjetër. Po bën genocid.
sepse atë ditë bëjmë mirë Izraeli. Izraeli është kthyer në një shtet terrorist, i cili vetëm ditë bëj veprime terroriste. Pra po bën genocid. Nga ana ushtarake ka dështuar në Gaza dhe nga ana ushtarake ka dështuar edhe në Liban, sepse ka që 13 ditë që forcat e saj speciale po tentojnë të hynë në Libanin jugor dhe nuk kanë bërë më tepër se 200 metra, dhe ato 200 metra i kanë humbur para dy ditësh dhe sot në mëngjes forcat e Hezbollah kanë hyrë në territorin e Izraelit. Pra janë Hezbollah, sot në mëngjes Hezbollah ka hyrë në territorin Izraelit. Si Ukraina në Kursk. Po, e njëta gjë, po me vepra ushtrime, me forca të vogla shumë, pra me grupe të vogla luftarash, 4, 5. Pra nuk ka arritur ende që jo, dhe nuk ka ecur as më pak, me fjalë ajo çka ka ecur në 200 metra dhe sërish i ka humbur ato, është kthyer sërish dhe tashmë lufta sot është zhvilluar në brenda kufirit Izrael, brenda territorit Izraelit. Pra kanë qenë Hezbollah që kanë hyrë brenda territorin Izraelit sot. Pra ka dështuar nga ana ushtarake dhe mos harrojmë që Hezbollahu nuk është Hamasi. Hezbollahu është një fuqi ushtarake shumë e madhe, shumë e fuqishme se Hamasi. Hamasi i ka në total 35.000-40.000 forca. Hezbollahu i ka 150.000 forca ushtarake aktive. Mund të shkojë deri në 260.000 me gjithë rezerviste me gjëra. Pra 150 i ka aktive, i ka në uniform. Dhe nga këto 150, 95.000 forca janë forca cilat kanë marrë pjesë që 12 vjetë, prej vitit 2012, në luftën në Siri kundër ISIS-it. Pra janë ekspertiz. Forca me eksperiencë të madhe lufte. Pra nuk ka komplet diçka tjetër me Hamasin. Kjo e dyta dhe e treta është, territori atje nuk është si Hamas, që është, territori Hamas është si me qënë nga plepat deri në Golem, e ke parasysh? Nga plepat në Golem nuk ka asgjë, pra shurrafsh, rër edhe ka ndërtime pallatesh. Ky është territori në Gaza, kurse territori në Libanin e Jugut është territor malor i thyer. E habitshme që pra është komplet territor tjetër dhe është tepër e vështirë të luftosh në një territor malor shkëmbor të thyer dhe një territor si ai i nga plepa deri në Golem Gavajs. Ndaj vazhdon goditje nga ajri, ndaj ka zgjedhur goditjen nga ajri sepse përmes togës ka dështuar dhe është nuk e ka të lehtë, pra nuk është më Hezbollah viti 2 edhe në vitin 2006 sërish nuk arriti të hynte. Pra fshatrat e para, janë fshatrat e para Maruna Ras Bin Jbeil u luftua në 2006-ën, 33 ditë luftoi Izraeli për të marrë këto fshatra dhe nuk arriti të merrte. Jan 400 metra, njëri është 400 metra larg kufirit, tjetri është 1.5 kilometra larg kufirit, në brendësitë kufirit. E qartë. Dritan, një pyetje të fundit që lidhet me një deklaratë Macron së fundmi, i cili tha që nuk jemi më. Europa nuk është më, le të themi, ai grup shtetesh që është një aleat numër 2 për SBA-t. Kështu që ne duhet krijojmë ushtrinë tonë. Pavarësisht ne jemi në NATO, tha, ne absolutisht jemi pjesë të gjitha këtyre organizatave.